Hajde bir, hajde cile. Jam lodhë, baba. Po e lodhë, e lodhë, po shanë edhe. Hala ma keq, o baba. A more, ça pa të ka ndodhë? Kishte ndreq gardhin poshtë. Po? Përsi shpijës. Po? Edhe kishin qu njerëz ata në rojë. Veç më kanë dalë përpara. Po thashë baba, thashë baba, mos del. Mos del, thashë baba, te... Babë, do të me bo diçka. Ja pushkën, me shku me marrë, ja që e dikan ma shpejt ma herët me shku në të fol me dikan. Jo, bo pushka jote ka marrë fund. Po nuk duhet me ngut, duhet me prit derisa na vjen dikush, na rrina që shkemi nejt, dhe nuk na shkon ngat. O babë jam lodhë, më na bërtemi mos me mujt me dalë. Hiq mos dil babës tënd, ngom ti mu se diçka pa u bo mirë, qare se ko, jo, nuk jeto qështu. Baba jem amanin ta kam. E çon baba dikon, mirret vesh, na e sillin një haber, na kallzojnë naj sen, Edhe atëherë jena ma të lirë me dalë. Mos me ngut nuk bën, kom thonë mos del. O babë ish kon të mrujt se kom pa unë hiq. E vallahi u kon të t'rujt baba e ka ditë para se me dalë ti ka thonë mos del se del dikush tjetër në vend atyne edhe të shkon si qeni në rrosh. O babë s'ma marrke menja neve që që po na bon qikjo. E vallahi duhesh mi bo men krejt babës po për mi bo men ti u kon desht me m'vet me bo a dal a mos dal se gardhi rrin qat vend ku u kon nuk lëvrit sot është nesër as s'është ka dita tjera që mundesh me dal po prit pak sabër se ai që bon sabër ai Deri kur o babë sabër mo jam lodhë. Ai babës mos tani ty e. Unë jam këto. Pusho, merr frymë kadale, se baba i drejton këto punë, mos tani. Për çka e ki babën ti këto? Ah, po. Unë për unë për qatë punë jam, duhesh me ngu. E kur ta ngojsh babën nuk bje keq. Për mos me ardhë deri te ma e keqja duhesh me ngu mu çka po të thom. Ah, baba jam. E, po. E baba e ka ditë këto që kam mund me ardhë deri te qekjo, ja po s'u kon desht ti me dalë hiq. Babë që të zë, qysh jam duke marrë pushkën edhe me dalë. Jo, baba, nuk ban. Nuk ban të pushkën harroje. Pushkën nuk vyn. Për shqiptar nuk na vyn pushka mo. Na ka vyt kur na ka vyt kohën e e ka pas kohën e vet. Pushka, kur ka kallzu njeri trimni. Po na o babë e banëm një herë, tash po lypin edhe një herë tha. Ja, ja, hiq po lypin, ti dush me nejt urt me fjalë të babës, me nejt qysh thot baba. A u kuptu? Mos kena mo fjalë. Në tjetër funit që kjo që, a, në kjo ka ndodhë, po, me, duhet me bo sabër, me prit, se dikush pa ardhë me lajmëru diçka nuk e ka qare. Inshallah be babë. Inshallah për të mirë të mos del ngoje babën, edhe naj ditë bojmë sabër, edhe përfundon kjo një, kjo ngjarje, kjo, kjo situatë, ku jena. Ani be baba. Ani baba. Për çka kish, vetëm ti mu, unë jam këtu, kallzoj, mësoj, e tani që s'um vet, ti mundesh me bo çka dush, po edhe një gjak ma tepër na, na shtohet. Jo be babë, se pajisë tonë mos e ki gajle, se nuk kena me bo kurgjo. Ngoje babën, çka të thet se baba nuk mëson për keq. Oj, do të shmit. O, hajde, hajde. O, këtu jem, hajde bërëm. S'ka ke lupi i vendit hiç? Po, kush ke, s'e di, kush ke, ose mbeta qështu të të ngu. Ke dikush më pruni një haber se i konë qune dikan pak Mos i pak rreth arave tyne, rreth shpijave tyne. E kishin po atë djalin. Tu e? Nora kish dalë, qashtu. Lirë shumë kish dalë. Ç'po kanë more ftyrë? E, po qysh ka ftyrë, unë tash ja çova njerin. I kallzova se i ka ardhë dakike dhe atina. Inshallah ma frikë. E nuk i shkon gatë. More hiç s'i kisha çu unë. Po apet po kthena mirë që ja ke bo me dije pak, që në ta din. Qysh më ka myt, kom ja myt. Nuk është që me ta lirshëm, ama me ta lirshëm, po... Ka thonë ai në atë veta se... Nashta edhe ka marrë mendja, hajt se plak është ai. Nuk gjunë. Nuk gjunë, s'ban më kurgjo, po... Jo sa zotin me gju dhe mirë kismet, edhe frek. Edhe thuj kom, kom të kom të kall, thuj. Je e kish po se ka thënë njëri, tha. Thuj. Allah bila, tha. Ku me di që që do, ka ku që do, tha kom, tha kom, ata i prekshin të të ikë. Po le ta din se i ka ardhë fundi. Edhe na mo nuk prit me ditë. Sot për nesër. Qashtu. Ko, ko, që, që, ka ardhë e mundësi me dolë, si ka ardhë gjyna, si ka ardhë gjyna me dolë, be, të di që as ki s'kan leje me dolë, as kurgjo e, mbelo më i. Ku me di që pja merr me, se thot, hajtë se ky, nuk nxjerr hak. Ane, le ta mot, episodi le ta mot. E ka po vetin episodit. Që ta ka ikë. Që ta ka ikë. Se valla, që atë që dash, shumë të më ka ikë mo. Që atë që ta marrë, më thonë, veç ka me praptu në tokë. Ja mo boll. Boll në ka kollë në shpi. Boll, edhe në burg në kolë, pësa bile boll, në mexhlis, e në familje e din që... Marë edhe burg, valla, s'ka shka më të mërë se një me një. Ja ty, be, me mujtë të dytë, babë e djali mes. Se ai me konë si babë, nuk e len në përara me dalë ai. Të ditë belon që ki as s'kanë marrë leje, as kurgjo. Kurgjo s'kanë marrë me dalë. Ka kujtu që na i zaga në i. Edhe hiç mos me një bile, se qa kena bon, hiç. Po i ka një herë po më shkon mendja që s'ka faj edhe ai se më të vdes me kry këtë punë po. Edhe na e lamë qashtu. Të na i mu zenu, ka myt njeri e mu zenu. Ka edhe për këto zët, hajti. Na po kallmi, e ai po halli, e këta më dal, me ndreq, me kësite galliqe, shajnë të moqe. Në të bërë temin, s'po muj me fshinë që aty, s'po më hjek zemra, heq. Fill hajt diçka, fill dhe të më hjeket pi mene, po pi mene s'më hjeket. Kur s'më hjeket, po vetë po du me e hjek pi vetit. Se ty që ja ka morë menja. Bërë si kena pas, Ja, ka në një pushk, ja. ka qitë pushk, neve na ka lanë keq. E që tash ti ta këshyr me qëto diçka. Zoti është i madh, hiç mos të përgojë. Zoti edhe neve ka me na drejtu. Hej, hej, nuk e di sa do më nxehtë mu. Se qysh m'ja lidh kryt kësaj pune, heq nuk do e ditë. Inshallah, inshallah bëhet mirë edhe pse i kum çu do pleqnorë të katunit, po hala s'u kthyn me më dhonë habera, ma ma dhonë e shaja. Sa ka me zgatë kjo punë, qështu nuk e di veç, nuk është të bo puna kurqysh. As në bërë vetë njeri mos me guxu me nejt, kjo ku ka e ronë. Qëto vjet i kum po se kum rrinë. E tash edhe këto e mrrina, ku ka e ronë kjo punë. Se qysh me bo veç zoti, inshallah e bon hajër se i qova që ta po s'u kthyn hala, as një llaf, as një haber me ma pru, një shaj me ma dhona. Kena met mshel. Nuk di hiç çka bëj. Atë që sa gjoj. Vejtën a kom e këtua, qysh me bo. Nuk jam tu ditë. Kom ra në hall. E ronë koka. Kjo punë koka e ronë. Po, po. Fol me bir. Ka i beto koka atë dhe ti fej të koka. O bir vallahi, çova plesnor, po tash s'u kthy kërkush më na dhon ai habera na gjithçka. Se di do të me prit na. Derisa të na vjen ai lajm naj naj san naj lum. Qyre bab, që ore se ko pa ardhë një haber. Po Ja do të me ardhë një haber, ja do të me dalë me kry punën apet na. Na bërë të në mërujt me dalë, nuk shkon në babë, kështë se më Jo, ka lodhë babës. shpirti mo. Jo babës me pushkë më ka marrë fona e puna pushkës. Se me pushkë u kon koha kur e e po, më tash duhet me fjalë të mira, me fjalë të buta, se ti je në gjak. O bab, unë e gardhin kur keshte azit kallzova, kur keshte në iq. Po, Pa prit, pa kujtu, nuk e di jam kam bo syta, unë 99% e kum po, o bab. Sha unë kjo punë më rujt na bërë tonën me dalë. Do të më naj pruni haberi, ja, do të me dalë me kry punën O, bab. apet na. Derisa të vi plesht, na jena në bela, nuk guxojna me livrit për shtëpi se e bon dikush tjetër e i jet faj atyre edhe ashtu nuk bën. Vallai Po bab, duhet më ka me fjalë mërzit të shpirti. mira, me fjalë të buta, se koha pushkës ka marrë fund. Ti pushk me rrugë në dorë më korrheq, si t'jenë baba këto, nuk lejon. O bab, më ka lodhë shpirti mo. Na bërë tonën mos me guxu me dalë. E, nuk bën me dal hiq. Duhesh me bo sabër se sabërlia është ma i fortë se guri. Vallai bab, ti nuk e di, a ju ke thonë aty në pleshnarëve me Po ju shku? kom thonë, po s'u kthy hala, kërkush më thonë haber as një lajm, as një kurgjo hiq, hala s'u kthy pale çka është bo. Nuk e di kush ka u bo, ama inshallah bëhet mirë se në pas kru Zoti më bo mirë, ka më bo. S'ka sen që e prit. Po në pas tona i, i vekumi më bo, do të me bo, tash a ki me bo, do të me bo dorem. S'do të Ja, me bo. nuk e di, nuk e di, nuk e di çka me bo. Zoti, ai e bo. Ja, do të me bo sabër babës, ngom mue, ma mirë ka me dalë. Si mos të Vallai ngosh- bab, unë po të ngaj ty, çka po thu? Mos del heq leje, edhe një kohë në, në të marrin fund të sene, talla ne jena ma të lirë, ose bëhet mirë, ose diçka kris, dika pa dalë që ka, qare. Ja, s'e di bab, nuk e di, nuk e di, mend krysi kam. Ja, ja, afroj me atë, por lëngosh babën, nuk dalin me atë hiç, se baba është për këto, për këto punë. Unë jam këto për këto punë, unë i kom... Ma shtirë s'kesh o bab. Po hi mrena se qëto më ka ardhë mo. Hinë mrena babës se edhe unë vi që tash, edhe në shpi bojmë llaf.